Me 26.271 euro, fuqia blerëse e banorit me satarë të Gjermanisë në vitin 2023 ishte e nënta më e forta në Europë, pra pozicioni ishte më i dobët se vitin e kaluar. Shifra i referohet të ardhurave për banor pas pagesës e taksave dhe përfitimeve sociale, si pas institutit të kërkimeve të tregut të Nurembergut GFK. Por aktualisht nuk është as Zvicra as Gjermania që mund të mburen me fuqin blerëse më të madhe në Europë. Jam banorët e Lita në Shtajnit që kanë fuqin blerëse më të madhe në bazë vjetore, 68.823 euro, për para Zvicerambe me 29.592 dhe ata të Luxemburgut me 20.931 euro. Pasojnë Islandezët, Danezët, Irlandezët, Austriakët dhe Norvegjezët. Njerëzit në Bielorusi, Kosovë dhe Ukrajin kanë më pak para për të shpenzuar, pak më pak se 2.500 euro. Në total, banorët e 22 vëndeve europiane kanë në dispozicion këtë vit 12.1 miljard euro për ushim, strehim, shërbime, fatura, trajtime private dhe pensione, sigurimet të ndryshme, pushime, lëvis shmëri dhe argëtim. Fuqia blerëse se mesatare për europian është rritur me 5.8% që nga viti 2022, por kjo nuk do tjetë e mjaftueshme për të mbuluar rënjën realet të të ardhurave për shkakt të inflacionit.